In il ruolo corretario di governo ti replici per i soldi di Gramma Struci, ti nerruo al collega, ti nerruo al detto dosho shqiptar që na ndiqni dhe mrena dhot dhe jashtë saj. Sot është një ditë e rëndësishme e punimeve të parlamentit tonë, me qenë se këtu do të votohet ligji për ndryshimet në ligjin nr. 8417, datë 21/8/1998, i Kushtetit të Shqipërisë të ndryshuar. Gjithë populli shqiptar pret nga parlamenti shqiptar që të votojnë ligje të cilët të ndryshojnë këtë realitet me të cilin populli shqiptar është i pakënaqur. Dhe ne sa herë që e bëjmë këtë, ne e çojmë jetën e shqiptarëve përpara. Nëse sot për herë të parë ne do të japim drejt shqiptarëve në zgjedhjet e ardhshme, që ata ta zgjedhin vetë deputetin, edhe që është një kaos e cila duhet respektuar, e cila është mbrojtur këtu nga Zoja Ajdari. Ne, Partia Bashkim Popullor i Pensionistëve Shqiptar, i nënave dhe babalarëve tona dhe trashëgimtarëve tyre, e mirëpresim e falenderojmë të gjithë ata që kanë kontribuar që sot në parlamentin shqiptar të vinë ky projekt ligj që ta ndryshojnë këtë realitet, që neve në zgjedhjet e ardhshme t'i themi popullit: zgjedhni përfaqësuesit e juaj që i keni për zemër dhe besoni tek ndëshmëria e tyre. Nëse nuk e bëjmë këtë, ne nuk meritojmë të ulim këta karriga të nderuara. Partia Bashkim Popullor e Pensionistëve Shqiptar, me përfaqësues mund kryetarën e saj, do të votoj pra sa herë që do të kemi ndryshime që jetën e shqiptarëve e qojmë përpara, siç është ky projekt ligj. Ne nuk duhet të shohim se kush na i bën ligjit përpara. Ne duhet të shohim a e çon ai ligji që na përpara, e çon jetën e shqiptarëve përpara, ne duhet ta votojmë. Por mos harroni se jo ky projekt ligj, nëse do votohet, do të rregullojnë gjithçka. Ajo është më e rëndësishme që kam thënë gjithmonë kur flasim këtë foltore. Pa përsis prap, është neni 315 të kodit penal, i shfuqizimi i tij që ka sjell gjithë këtë ngatërresë dhe këtë realitet me cilin populli shqiptar nuk është i pajtuar me të. Gjyqtari kur merr një vendim se dije se ai pa drejt, i ka thënë trupi gjykuesi, gjykatës kushtetuese ish trupi gjykuesi gjykatë kryesore, nuk dënohesh. Pra i ka thënë gjyqtarit dhe prokurorit, nëse ti me një vendim se dihet se ai pa drejt, ti nuk dënohesh. Prandaj populli shqiptar pavuan këtë gjë. Vetingu nuk e rregullon këtë punë për sa kohë që ky nen është i çfuqizuar. Prandaj ju lutem të gjithë parlamentarëve të këtij parlamentit, në emër të popullit shqiptar, në emër të nënave dhe babalarëve tona, në emër të gjithë trashëgimtarëve tyre, në emër të emigrantëve, të cilët i japin shpirtin e tyre për me rapru 2 lekë që ne të jetojmë këtu. Ta që fujtë të vend fuqi këtë nen, gjyqtari mos ketë të drejtë të marrin e përkom dhe të ketë ndorë jetën e shqiptarëve. Dhe kur të rregullojmë këtë, atëherë kur të bëjmë zgjedhje, ajo parti e cila do të kundërshtojnë partinë tjetër, të cilit ja është bën një padrejtësi, ai gjyqtar mos të ketë në dorë për të bërë çfarë thon qefaj, për mos të marrë një vendim që t'i japin në dobi të atij që jep parë, por ta votojnë duke pas shpatën mbi kokë, sepse nëse merr një vendim që dihet se i pa drejt, ai duhet dënohet patjetër. Unë jam i sigurt se për këtë që thash kam miratimin. Jo, seanca plenare në Kuvendin e Shqipërisë, ne do të shkëputemi për publicitet tani.